Sana ndër në veshë kemi në studio. Mirë mëngjes, Saranda. Pa magji, pa kur gjo ula, është fjala për librin Jeniçeri i fundit, apo? Po, është Jeniçeri i fundit, është libri i fundit për momentin e Jusuf Bugjovit. Jemi mësuar shumë shpesh të kemi libra të rinj nga Jusuf Bugjovi. Është një roman i cili për më shumë e kemi edhe vetë autorin që na tregon se çka flet, për ndryshe mund ta gjejmë edhe në librarit me çmimin 8 euro në Kosovë. Kjo prezentu në mujën e kalum. Po, është libri më i ri i këtij, ndërsa që jemi mësuar të përcjellim gjithmonë libra të rinj, është një kohë shumë e shkurtër mes periudhës kur ka debutuar edhe librin e parafundit, mirë po gjithmonë presim libra të rinj. Okej, faleminderit shumë, ta shohim historinë. Sot për rubriken Libër do t'ju prezentojmë romanin tim më të ri, Jeniçeri i fundit. Autorit rëndom nuk i takon që të flasë për librin, kjo është çështje që mbetet lexuesve, ta vlerësojnë pasi që ta lexojnë. Por megjithatë, në këtë rast unë ndiej të nevojshme të jap dy tre informacione, të cilat do të auzojnë lexuesin që të jetë sa më i përqendruar dhe të konfrontohet me problematikën. Duhet të them se libri mbështetet mini fakt historik dhe mini koncept filozofik. Fakt historik është masakra e jeniçerëve, cilin e kryen Sultan Mahmuti në vitin 1826, në që rast ai zhduke, si të themi, gjithë kreun e jeniçerëve, po bashkë me të dhe rëndin e bektashive. Ndërsa, aspekti tjetër, që është filozofik, ka të bojë me atë se vazhdimisht më intereson ta trajtoj çështjen mes raportin mes forcës së besimit dhe besimit tip si forcë. Pra këto janë këto dy komponente me të cilat ndërtohet romani. Ta shtrohet pyetja se çfarë kanë shqiptarët me rëndin e Jeniçerëve dhe çfarë kanë shqiptarët me Bektashit, me që kjo është temë qëndrore e romanit. Kanë edhe si shumë bile. Rëndi Jeniçerëve dihet i cili ka qenë një rënd i ushtrisë elite përëndorake, me cilin është faktikisht është shënu ngritja përëndërisë Osmane, jo vetëm në pjesën Azis, po dhe në Evropë. Shqiptarët kanë lutë një rëllë shumë transition të. Para pra kështë duhet të thotë se kjo ka qenë një ushtri, cila është përba prej të shumë të në prej trive krishten, cilet jenuar me dhun nga familjet të tyne dhe ndërgu për shkullim për andërinë Osmane. Ka qenë taksa gjakus, zhdoj 5 fëmi krishten ka shku aty. Dhe prej ati rëndet jenë mobilizu një pjesë madhe e pashalarve dhe dirit e Sadria Zemt. Në këtë aspekt shqiptarët kanë lutë një rëllë shumë transition, sepse si popull luftarak ju ka interesu qëfar do për andërije cila të dhvinte pas Bizantit smut, pas asaj lufte të ashtë përfetare që zjatë 100 sa vjetë, që ta kenë një pushtet të tynë. Dhe në këtë drejtim shqiptarët janë shumë transition, mund të thuhet se krahasu me popuj tje Balkanit Vespë dhe Boshnjakët dhe Grekët, po dhe sërbët, shqiptarët kanë qenë kërësore në rëndin një njëqerë dhe kanë pas fjallin të në kërësore. Aspekt historik. Dhe po ashtu faktori 2 që ndërlidhet me këto është rëndi i bektashive. Qëfar kanë posë shqiptarët me rëndin bektashive? Cilë dhjet që kanë qenë frumëzur shpirt në orë të rëndit jeniçerëve, kanë posë shumë. Shqiptarët jenë kalimin në islam dhe pranimin e pjesërshem të islamit, ati islamit tolerant, cili nuk e njofin pak më ndryshe nga tendensat e sotme që të kështë përdërot islami, e kanë pranulli për mes Bektashit. Bektashit kanë qenë një rend shumë i njoftun, cilin gjithmonë
predikimi tyre ka qenë që të gjendet në një rrugë pajtuese mes Biblës dhe Koranit, mes lindjes dhe perëndimit. Shumë shka e filozofisë tyre, sufizmi dhe tjera, mbështeten atë që pranohet identiteti etnik, pranohet identiteti kombëtar, dhe çka është më e rëndësishme, ata kanë pranuar filozofinë e pajtimit të kundërtave. Për ndryshim prej krishterimit dhe islamit që kanë luftuar për hapsinë, po edhe për mbisëvendim, bektashit e kanë bërë të kundërta. Pra këtë roman trajtohet kjo, trajtohet ekzistenca e një popullit, trajtohet dilema historike, e cila për fat keq, me këtë jeni qertë fundit, fillon dhe kthehet në një ankth, i cili shqiptarët do të njejnë me trikat e gjenocidit, të cilat do të prejtojnë. Pra kjo do të ishte ajo që mund thuhet për romanin tim, i cili një temë historike e shfrytëzon për ta treguar edhe atë aktualitetin, raportet mes besimit, mes dijes, mes sigurisë dhe pasigurisë, cilat janë raportet cilat përcjellin gjithë popujt, ndërkohë që shqiptarët kanë qenë gjithnjë më të sfiduar prej kësaj, shkaku se janë një popull i vjetër, një popull i antikitetit, një popull ku kanë lindë librat e shkreta, një popull ku kanë lindë dhe perandorit, dhe ku janë shkatruar perandorit, pikërisht pse gjithë ato perandorit dhe gjithë ato libra nuk e kanë përfill çështjen etnike, çështjen e faktorit shqiptar.